Mirë se keni ardhur, në ky është emisioni im. Shteti është rimi, spektakli humori në Vision Plus. Ka laron apo ka bekurore? Altazar vjen edhe këtë sezon plot dinamik dhe ritëm. Si gjithmonë në moderimin dhe kujdesin e Agron Llakajt, ky show do të ofrojë më shumë se humor, së bashku me një ansambël aktorësh në skenë. Llakaj rikthen nga sot të qeshurat e së shtunës mbrëma në Vision Plus. Spektakli humorit në Vision Plus vjen me një skenografi ndryshe, e për te i kësaj, trupa e këtij teatri u ka hapur dyert edhe aktorëve të rinj. Jemi tamam në hapat e fundit ose gati për start, gati për fluturimin në këtë sezonin e ri. Natyrisht emocionet janë sa njerëzore dhe artistike. Janë një grup i ri djem dhe vajzash të cilët po luftojnë për ta fituar skenën e Albazarit përveç aktorëve të tjerë, të cilët janë baza dhe shtylla e Albazarit. Të frymëzuar nga aktualiteti në vend, këtë sezon Albazar vjen me dy rubrika të reja. Fillojmë një cikl që quajmë Perfektura e Tiranës. Njëkohësisht kemi ndryshuar ambient sepse kemi edhe zyrën e tatëmeve. Jeta e shqiptarëve është bërë e tillë që tatimet janë pjesë e pandarë biles. Ka fjalë që do kemi edhe tatim për burr grua. Domethënë nëse flen krevat me gruan, do t'i marrësh kuponin tatimor mëngjes ose ajo do të marrë kuponin ty. Megjithatë, ashtu sikurse edhe një sezon më parë, personazhet më të njohur të spektaklit dhe emra më në zë të humorit në Shqipëri nuk do të mungojnë asnjë takim me Albazar. Artistët e vjetër në thonjza të zgarës. Ata që kanë dhënë kontribut të shquar, natyrisht që do jenë pjesë e këtij procesi. Për shumë mbi fjalën, javën e parë kemi kënaqësinë e madhe që të kemi Ardit Gjebren. Edhe pse Llakaj pohon se ka një konkurrencë të fortë me ngjarjet në Parlamentin Shqiptar, ai jufton të ndiqni Albazar mbrëmjeve të së shtunave, pasi humori që ofron Vision Plus është zgjidhja më e mirë që mund të gjeni.